E, tani mi së mi të dashur, kështu erdhi koha të realizojmë edhe intervistën e parë për ditën e sotme, si që paralajmërova qysh në fillim të emisionit, kam kënaqësinë që studion momentalisht të ndaj me drejtorin artistik të festivalit Pre-Vocal Fest, Hajrulla Syla, me të cilin do të shpalosim shumë detaje rreth këti edicioni, organizimin, përgjësimin. Mirëmëngjesi, Hajrulla, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se gjeta. Kënaqësi që jeni sot me neve në studio, sidomos të flasim për një festival si që është Pre-Vocal Fest, për ne dhe gjithë shikuesit tonë, për cilin vit me radhë është duke u mbajtur këtë vit? Këtë vit është edicioni 6 i Pre-Vocal Fest, do më thonë kemi bo një rrugë bëqa gjallë dhe rritash, kështu që sigurisht që jemi Ja keni marrë dorën festivalin. Pa tjetër kemi pas edhe shumë vite tjera në festivalit tjera që kemi qenë pjesë e ekipeve të festivalit, kështu që sa i përket kësaj pjese jemi komot. Me përvoj tashmë. Cili është synimi, qëllimi i mbajtjes një festivalit të tillë? Pre-Vocal Fest është festivali i cili dedikohet muzikës klasike, vokale. Do më thonë, jemi të fokusur në vokal, duke pas për asysh që kemi mjaft artist vendor të cilët kanë karriera mjaft të zhvillune në vend të ndryshme të botës, e kemi pat arsyshme që në Kosovë të kenë një festival i cili dedikohet pikrisht vokalit, dhe kjo ka qenë arsye pse është nisë faktisht Pre-Vocal Fest, dhe jemi të profilizun në këtë saj përket vokalit, kështu që kjo është ajo që ka dhe një... Ne kene njësë këtë festival, a? Mirë shumë. A ka ndo një temë ose moto këtë vetë festivali? Po, sigurisht, se cili koncert e ka atë motën e vetë, këtë vetë, nëse shpalosim pak programin e këti viti, kemi gjithsej 7 koncerte, ku do të fillojmë me datë 4 tetor, është hapja e festivalit, koncerti i parë, ku do tjetë mezzosoprano jonë tashmë e njohërë Flaka Gorance, cila jetën dhe vepron në Austri, në bashkëpunim me dirigentin Kushtrim Gashi, cili pashtu jetën dhe vepron në Gjermani, të cilët do të bëjnë një hapje mjaft interesante, ku do të kemi në program një ndështat të dëgju më herë, do tjetë premier në Kosovë, e ku kë koncert në bashkëpunim me artistët kemi vendosë, pasi që ne i dim që në muajnë të torë është kauza për kancerin e gjirit, që ne do t'ja kushtojmë këtë koncert, hapje në festival, dhe më thonë, në kancerit e gjirit, ku do t'jetë edhe, kë ka qenë edhe faktikisht një mesaj gogja i kamot shumë i mezzosopranos Flaka, e cila ka pas disa aktivitete në për botë, sidomos në Austri, shumë ku edhe së fundmi edhe e ka lansu edhe albumin e cila është, ka të bëj vetëm me femrën, do më thonë, krimet, kompozimet, gjithë shka ka qenë rrëth sajë. Qenjës bukur. Po, sigurisht. Kështu që kjo ka qenë ideja faktikisht e hapjes të festivalit edhe e këti koncerti. Këtë koncert të të bëhatë në amfiteatrin e ri të bibliotekës universitare në ora 8, që dhe është me datë 4 të torë. Sa është kapacitet për të pranuar musafirë? Rreth 350 ulëse janë aty, kështu që besoj që do të ketë vend njaftushëm, edhe pse sigurisht që nga një herë kemi edhe probleme përshka këtyre salav, po shpresoj që kam e qenë komet. Njaftushëm, a? Sa ka pasur interesim tem ndër vite për Pre-Vocal Fest nga artistët, nga qytetarët, me qenë si tashmë e keni një përvoj? Interesimi ka qenë mjaft i madh. Sigurisht që fillimet e Pre-Vocal Fest nuk kanë qenë edhe shumë, ndoshtatë si që ka qenë në edicionin e dytë. Edicionin e parë ka qenë ju shumë i, ndoshta i proklamuar, ose ju shumë i informuar si publik, mirë po në qysh në edicionin e dytë me sjellën e disa artistëve të transicion të muzikës vokale, ka pas interesim mjaft madhë dhe qysh atëherë, do më thonë, festivali vetëm ka pas publik mjaftushëm, shpesh herë dhe s'kemi arriti akomodojme, si do mos në periudën kur ishte edhe me masa, kështu me pandemi që ta zhvorë më kujtu ajo periudë që ka qenë mjaft stresuse. Do më thonë,
shpresoj që do ta vijë më asnjëherë. Kështu që ajo periudhë ka qenë tetë e vështirë për akomodim, për shkak se ishin masat, ishin numri kufizuar i publikut, u dashke me funksionu me disa rezervime të biletave kështu me radhë. Kështu që këtë vit nuk e keni këtë problem. Jo, këtë vit jemi të hapur, kështu që besoj që do të kemi. Si e keni planifikuar agjendën për gjatë këtyre ditëve? Po, koncerti, siç e thash, i pari me datë 4 tetor, pastaj nata e dytë e festivalit do të jetë me datë 6, ku është koncerti i organizuar në bashkëpunim me Kurin e Filharmonisë së Kosovës dhe orkestrën, ku për këtë koncert do të bashkangjitet edhe kuri nga kuri mix nga Selaniku, që do të kemi një vepër mjaft të rëndësishme premierë kosovare, cilë do të jetë Stabat Mater nga Rossini, ku do ky koncert do të dirigjohet nga Meri Konstantinidou, një dirigjente greke. Ky koncert rrjedh si bashkëpunimi një koncerti më herët që kemi pas në prill të këti viti, ku Kuri Filharmonisë u thëj për në Selanik të Greqisë për të paracitur pikrish me këtë vejpër, kështu që kjo paracitit do tjetë si pasoje e prillit këti viti. Mirë shumë, e dalon diçka këtë festival nga vitet e kaluara? Po, sigurisht, çdo vit festivali mundohet ta përmirësoj. Sigurisht, çdo herë kemi artistri, kemi numër të koncerte më të madh, kemi nevojë më të madhe për përkrahje, sigurisht, sepse si festival po rritet, kështu që po, sigurisht që këtë vit i kemi, domethënë qysh e ceka në fillim 7 net, cilat janë të jetë interesant e që kanë se cila e thash një veqërit vetën që e përmban. Kjo është koncerti i dytë në bashkëpunim me Kurin e Filharmonisë që të mbahet në Klan Arena, duke fillu nga ora 8 dhe kjo koncert. Do më thanë, arsyeja pse jemi vendosur në një sallë si Klan Arena është për shkak të numrit të madh që i kemi në skenë, ku me çfarë duatem fal në Klan Arena? Me datë 6. Me datë 6. Kush me datë 6. Pastaj koncerti i tretë do të jetë me datë 8, ku është një hapësirë për artistët e rinj. Këtë vit do të kemi tre solistë, një solist nga Shqipëria, që është Kejsi Haxhiaj, soprano, pastaj tenor nga Macedonia Veriu, që do t'jetë Shinasi Ramadani, dhe nga Kosova Haris Bajraktari, bariton, ku do të shoqërohet në piano nga pianisti Melos Buza. Festivali është kujdesur gjithmonë që të ketë një hapësirë për artistët e rinj, që t'ju jepet, domethënë, mundësia që të jenë pjesë e festivalit, dhe qysh në fillimet e festivalit ne kemi pas kujdes që të kemi artistë të rinj nga gjitha trevat shqipfolse. Kështu që kjo është tetë e rëndësishme që çdo vit kemi pas artistë ndryshëm. Më pas, ky koncert do të mbahet në amfiteatrin e ri të bibliotekës universitare. Kryesisht gjitha koncertet janë në këtë hapësirë, mirë po natën me filharmoninë dhe natën e fundit do ta kemi në lokacione tjera. Nata në vazhdim është me datë 8, me datë 10, ku do të jetë tenori nga Maqedonia e Veriut, tenori shqiptar i njohur tashmë me shumë karierë të zhvilluar në ndërkombëtarisht, Ismet Bejseli, ku do të jetë një koncert që titullohet Early Music Night, një koncert i cili i takon një muzikë së më hershme, një epokë së më hershme, dhe kë koncert ka veçurit e veta, sepse jo shumë shpesh tash kohës fundit po sillet në skenë ajo muzikë. Këtë koncert do tjetë dhe musafir Dea Gjemali si mezzo soprano, ku do t'i bashkangjitet Ismet Bejselit për disa pika. Koncerti radhës është me datë 11, ku do t'jetë ansambli Ataka, njëherë edhe organizatori i festivalit, dhe më thanë si ojë që Ataka, ku do t'jetë prezent me koncert pas një kohë gjatë, realisht, sepse
prej fillimit të festivalit, vetëm aktivitetet e ansamblit u patën ndërprej paksa. Ky koncert do tjetë me datë 11, ku do të cilim një program që ndoshta do tjetë gëgja me risi për publikun, e që sidomos rikthimi atakës në skenë do tjetë tepër emocionus. Në këtë koncert do të kemi edhe tre solistë musafir që do të bashkangjiten me ansamblin Ataka, është soprano Emerniora Adelina Paloja, është soprano Elona Sadiku dhe Ismet Veseli, ku do të jenë me nga një pikë me ansamblin Ataka. Ky koncert do të dirigjohet nga unë, ndërsa nata në vazhdim do të jetë me datë 13, ku do të kemi një soprano tëftuar nga jashtë, e cila është me në shtetësi slovake dhe ruse, ku do tjetë për hirtë parë në festival dhe do të cilë një program jaftë interesant. Ky koncert do të shëshrohet nga Anti Duraku, dhe nata e fundit që është mjaftë veçantë, sigurisht do tjetë Gjela Antaci, një vokaliste me preardhje shqiptare, e cila është lindë, është rritë në Belgjikë, e që e ka një histori mjaftë interesante që do të tregohet realisht atë natë, sepse kë koncert do tjetë më shumë si storytelling, kështu si bashkëbisedim me publikun. Me publikun dhe muzika. Po, do tjetë mjaftë interesante. Gjitha krijime, gjitha këngët janë të autores dhe vokalistët Gjela Antaci, cila do të shëshruat atë natë nga Astrid Stafa and Friends, ku janë disa muzicientë në krye me Astrid Stafin që do të përcjellin, që realisht gjitha aranjmonet e këngëve janë bërë nga Astrid Stafaj. Është i vetëmi koncert që do tjetë në një lokacion, realisht koncert i dytë që do tjetë në lokacion tjetër, por është i vetëmi koncert i cili do të ketë bileta, për shkak se gjitha koncertet janë pa bileta, i vetëmi koncert që do të ketë bileta është ky, për shkak se koncertet do të mbahet në DeFi Them, në Breg të Diellit, ku realisht hapësira është shumë e vogël, po ambienti është shumë i mirë për këtë lloj koncerti, kështu që kemi vendosur që të jemi aty për shkak të hapësirës vogël, edhe për shkak të mbulimit të shpenzimeve të organizatës DeFi Them, do më thonë kemi vendosë që këtu do të kemi një bilet të them kështu modeste për koncert. Qfar qmime? Qmimi biletës është 5 euro dhe biletat mund të blihen në lokacionin e DeFi Them. Do më thonë, gjitha ato mjetët që do të rumbullon nga biletat do t'jenë për DeFi Them, një hapsire cila është mjaftë interesante, mjaftë kreative dhe po besoj që kanë nevojë edhe ata sigurisht për një mbështetje edhe një performancë tillë të artistave tillë që i përmendëm. Po duket një festival mjaft i pasur, po sa e keni përkrahjen them nga institucionet, nga... Po, përkrahja nuk kam mungu asnjëherë. Sigurisht Ministria e Kulturës është sponsor kështu kryesor i festivalit, pastaj Komuna e Prishtinës që e mbështet sigurisht çdo vit festivalin. Dhe kemi edhe sponsorët private, të cilët ofrohen, por nuk është shumë e lehtë që të arrim të kemi këta sponsor, për shkak të, domethënë, i muzika klasike po shihet nga një perspektivë jo shumë interesante për bizneset që të jenë pjesë e sponsorizimit, kështu që po shpresoj që kam ndryshu, sepse me të vërtetë ka mjaftë interesim të madhë të njerëzve të cilët do t'i shojnë ata sponsorë. Edhe për biznes është një elegancë vetë, ta kish logon një festival ku ka kësi loj zhëndri. Mi shumë Hajrullah, fajndirë shumë që ishit sot me njëve, nëse arrova diçka për fond të mështu në hapsira. Falem dirit shumë, knasi gjithmonë t'jemi me juve. Falem dirit shumë. Mi së të dasho i rdi koha për pak marketing, pas taj do të takojme së rishtu në alarme pjesën e dy të këti edicioni.